Dashi, në nëra logike të menduarit të një shoku do t'ju inkurajoj të zhjithni një problem. Gjithka që ju nevojitët është të besoni në vetën tuaj. Tregojni ndjenjat të dashurit tuaj dhe mos e shtyni këtë për të ardhmen. Demi, Ju mund të keni bërë shumë shpenzime në të kaluarën dhe tani mund t'ju duhet të përballeni me pasojat. Një mesazh i komunikuar gabimisht mund të rezultojë që kjo të bëhet një ditë e mërzitshme për ju. Përsa për sa i përket aspektit profesional, do të jetë një ditë e mirë për të nisur një sipërmarrje të re në partneritet. Binjakët. Kjo do të jetë një ditë kur do të jeni në gjendje të relaksoheni. Është një kohë e mirë për të angazhuar në aktivitete që përfshin të rinjtë. Jeta juaj e dashurisë do të jetë plot shpresë për të ardhmen. Nga forja, mund të jeni të mërzitur për shkak të kushteve në shtëpi. Një fazë e vetmuar që ju ka mbërthyer prej kohësh do të përfundojë, pasi ju duket se do të gjeni shpirtin tuaj binjak. Përshtatja me aftësitë dhe teknikat e reja do të jetë thelbësore për avancimet e mëtejshme në karrierë. Luani, do kënaqeni me suksesin e dikujt pra njësh dhe këtë do t'ja shpreni. Bëni marveshje me pashkëshortin tuaj për të përfunduar punët në pritje të shtëpis, përsa i përket aspektit profesional nuk parëshikohen ndryshime. Virgjëresha Përfshieni vete në aktivitete argëtuese dhe relaksuese. Për qëndrimi në nevojat e familje suaj mund të jetë prioriteti juaj për ju sotë. Bashkëshorti juaj do të bëjt një përpjekjet e veçan për t'ju bërë të lumëtur. Peshorja Filoj një ditën me yoga ose meditim. Shëqyria e miqve do të jetë një ngushëllim për ju. Një takim romantik i papritur do të jetë shumë emocionues dhe përmtuas një kosisht. Akrepi Mos përfilja mendimeve të prindërve tuaj mund të jetë kontërproduktive për ju. Kohët e mira nuk zjasin për Personat Personate kësaj shenje që kanë marrë hua mund të akin të vështirë të shlujen atë. Shigjetari, do të jetë një ditë për gjithësisht e qetë. Dikush mund të futet me zdashuri suaj sot, në pun do të ndjeni të vlerësuar. Britsjapi, ga dishmëria juaj për të ndimuar të gjithë do t'ju lodhë pa mas. Nëse dëshironi të bëni një jetë të qetë dhe të ruani një standart të qëndrueshëm jetese, atëherë duhet të jeni të vëmëndë sot në lidhje me financat tuaja. Merë një pjesë në aktivitete që usilin në kontakt me njërës me të cilët ndani interesat të njashme. Ujori, mund të mos jetë një ditë shumë fitin për urse ndaj kontroloni gjëndjen tuaj të, të parave. Sot do t'ju duhet të përdorni inteligencën dhe ndikimin tuaj për të zidur një qështi delikate në shtëpi. Mund të shgënjeni pasi një takim romantik nuk do të arritë të përmbush për qëmërit tuaja. Pishqit, disa persona do të prirën të premtojnë më shumë se sa mund të japin. Gjini të kuptueshëm dhe të dhemshur ndaj partnerit tuaj. Sot do të planifikoni të reorganizoni shtëpin të uaj, por mund të mos gjeni ko për të bërë këtë.